depressa. Fim o choque. Ce te plumbă. Ce parisat în vareza. Păr një loc. Nga larg. Nga shtuar. Miq. Pas si humbëm në përvendin. Kur të rinjë buronin gaz. Ato dit, ato mbrëmje. Pas si si këthejmë do të pas. Tani shosin ngryse kjetën. Sot të tjera këngë edhe gratë, plakin virgjër, vafsh e ndeta, po para jetës kalamar.